Në Zotit Mëshiruesit Mëshirëbërësit. Dhe zërë motra ndëruara, shumë ditë po kalojnë dhe shpesh herë raportet njerëzore nuk pa janë në nivelin që kërkohet. Edhe në mesajet që kam me njerëzit, po edhe ate që shofim në përdiqëmërinë e madhe, me bëhet gjithmonë me dukshme që raportet njerëzore nuk pa janë atje ku kërkohet edhe atje ku njerëzit duhet tjenë. Ne dhe Islami, po edhe logika njerëzore në mësoj që duhet pa tjetër të respektojmë njerëzit, duhet pa tjetër të krijojmë raportet ngrota edhe raportet mira me to. Nuk është gjë e mirë vëllezër dhe motra të nderuara që fëmia nuk po kuptohet me prindit, bashorti nuk po kuptohet me bashorten, nuk po krijojnë raportet ngrota njerëzit, dhe kjo lën për të dëshiruar sepse kur e beson dhe Zotin e madh dhe nuk e respekton prindin, kur e beson të madhin Zot, edhe nuk je në nivelin që kërkohet edukatës dhe të moralit, kjo pastaj nuk është gjë e mirë dhe Zoti i gjithësisë hidhërohet. Po ta shikoni sot në ditët që po jetojmë, njerëzit kanë arritur shumë, njerëzimi ka arritur një teknologji shumë të madhe dhe gjërat po shkojnë gjithmonë në më të avancuara. Po të shikojmë në të njëjtën kohë, raportet njerëzore nuk janë në të njëjtin nivel si që përshkon teknologjia apo perspektiva e botës. Parë në këtë këndë vështrim, do desha të ndaje me ju një histori, do të thoja, të një personi i cili të regon një eksperiencë të tijen, dhe sinqerisht, pasha të madhin Zot, dëshira është që ndoshta, dikush prej nesh, unë që po flasa, po ju që po më dëgjoni, ndoshta inshallah me lejen e Zotit, bëhet sebeb kjo histori, dhe ky tregim që ne të regullojmë raportet në familje, të regullojmë raportet me njerëzit. Të regon një bashort, një person i cili ja kishte varë familjes ti. Nuk ishte më në nivelin e duhur bashortor. Kishte fillu të arron të bashorte dhe kishte filluar që të hapte sytë tek femrat e tjera. Dhe thot, unë do t'ja u lexoj tekstualisht siç ai e ka shprehur, sepse është me të vërtet emocionale dhe është me të vërtet një realitet i cili shfaqet shumë në familjet tona, edhe në veçanti ajo është një kontekst botëror, po edhe tek familja shqiptare ajo tashmë ka plagët e veta. Thot, shkova atë natë në shtëpi dhe gruaja ime më shërbeu darkën. I kapa dorën dhe i thash se kisha diçka për t'i thënë. Ajo ul në karrikë dhe filloi të hante qetësisht. Vështrova dhëmbjen sytë e saj dhe nuk dija si të hapja gojën sërish, për duhet t'ia thoja atë që kishte në mendje. Dua divorcin, i thash. Ajo nuk u duke shqetësuar dhe mu përgjigj butësisht. Pse? Ju shma nga pyetjes së saj dhe kjo e bëri të nervozohej shumë. Hodhi lungën që mbante në dorë dhe u lëriti. Ti nuk je burr. Atë natë nuk i folëm njëri tjetrit, ajo po qante, domte të dinte ç'kishte ndodhur me martesën tonë. Dhe përgjigja ishte se zemra ime i përkiste dikujt tjetër, i përkiste një të dashurë që unë kisha, dhe për gruajën time ndjeja vetëm mëshirë. Me një ndjej faji hartova një marveshje ku i lash gruas shtëpin, një pjesë të shtëpis, një makinë dhe 30% të aksioneve të kompanisë. Ajo e lexoi dhe e grisi me qindra copëza. Njeriu që kishte ndarë 10 vjet, unë i kisha ndarë 10 vjet më të, tani ishte kthyer për mua në një e huaj. Më erdhi keq për kohën e saj të humbur dhe energjitë e shpenzuara kot, por nuk mund ta ktheja mbrapa atë që e kishte thënë, dhe unë tani kisha një dashuri tjetër. Filloi të qante me të madhe diçka që unë e prisja që ajo ta bënte. Tashia të qante është si një lloj lehtësimi për mua, duke qenë se ideja e divorcit më kishte torturuar për javë me radhë. Ditën tjetër shkova në shtëpi shumë vonë dhe e pashtë shkruan të diçka, nuk e pyeta dhe shkova të flija. Mbas një dite të ngarkuar me punë dhe me të dashurën time, në mëngjes ajo më dha marrveshjen e saj. Nuk donte asgjë tjetër përveç meje, përveç se një muaj vëmendje. Kërkoi që në atë muaj të përpiqeshim të bënim një jetë normale si më përpara, dhe kërkesa e saj ishte e thjeshtë, ishte normale, ishte jetësore. I gjithë qëllimi i saj për këtë muaj që donte të jetonte me mua ishte sepse djali ynë kishte provime dhe nuk donte që divorci ynë ndikonte në provimet e tij. Kjo ishte e pranueshme për mua, por ajo kërkoi dhe diçka më shumë. Donte që ta ngrija në krah çdo mëngjes nga krevati deri tek dhoma e ndenjes, ashtu siç kishim bërë në 10 vjetët e martesës tonë. Mendova se ajo po çmendej, gjithsesi pranova. Mendja ime ishte tek e dashura ime.
Kur ja tregova të dashurës këtë filloi qeshte më të madhe dhe u duk absurde. Unë dhe gruaja ime nuk kishim pasur afrimitet fizik për një kohë gjatë. Kur e ngrita në krah ditën e parë sipas pikës së kontratës, djali ynë erdhi mbrapa nesh dhe bërtiti i lumtur babi, po ngre mamin në krah. Unë ndjeva shumë në fajin ato momente, eca me të në krah për 10-10 metra. Ajo më tha me zot e ulët mos i trego djalit ton për divorcin, që ai mos të ndikohet në provimet e tij. Sërish vura në sytë e saj pash dhëmbje. Ditën e dytë ishte më e lehtë për mua, ajo më mbështet tek unë dhe unë mund të ndjeja parfumin që ai kishte vendosur. Kisha kohë që nuk e shihja më si femër. Vura re sa atë sa ajo nuk ishte më e re si para 10 vjetësh. Flokët i ishin bërë gri dhe rrudhat i ishin shtuar. Unë ndjeva keq për atë çfarë kishte ndodhur me ne në këto kohë të fundit. Kur arrita në ditët në vazhdim ta merrja në krah sipas pikës së kontratës, ajo filloi të ndjeja përsëri tek bashkëshortja ime momentin intime me të. Kur e shikoja që i vishte rrobat, ato i binin shumë të mbaja, ishte dobësuar te i masë, unë s'kisha pasur kohë për ta parë, sepse kisha pasur mendjen tek e dashura ime. Po unë e arrita ta dalloj që ajo kishte një dhimbje të madhe dhe unë atë e dalloja nëpërmjet syve të saj. Unë ju afrova asaj dhe fillova të ndjej përsëri për ta. Në një ditë vjen djali dhe përsëri me një kënaqësi të madhe thoshte babai po e ngren në krah mamin tim, sepse fëmia gjithmonë ka nevojë edhe për babain, edhe për nonën. E ngrita sërish dhe e ngrita sërish në atë muaj dhe fillova të ndjej përsëri për bashortën time si në 10 vjetët që kishim kaluar. Kur e ngrita në ditën e fundit, unë nuk doja ta lëshoja më atë. Më pas e vendosa. Kur shkova të takoj të dashurën time, i thash unë nuk do të divorcoha nga bashkëshortja ime. Ajo më pa, me shakam vendosi dorën e saj në ballin tim dhe tha, mos ke temperaturë me një shaka therse. Dhe unë i thash i po të flasë shumë seriosisht. Unë e dua përsëri bashkëshortën time dhe do të jetoj me të. Ajo më dha një shuplak dhe më përplasi derën edhe iku. Martesa ime, në qofë se doni ta dini, ishte bërë e mërzitshme sepse unë nuk kisha vlerësuar gjërat e vogla, sepse dashuria kështë qenë për bashkëshortin tim në zemrën time. Në ato ditë, shkova në një shërbim dhe kisha vendosur që kur të kthehesha, të jepja lajmin e gëzueshëm bashkëshortes time, e cila, me thënë të drejtën, pas 10 vjetësh shumë kishte ndërsuar, shumë ishte dobësuar, dhe në sytë e saj unë shikoja një dhimbje të madhe, po isha i kënaqur që ajo tashmë, mbas këtij muaji, ajo ishte e lumtur, e dalloi atë në sytë e saj. Më lajmërojnë kur unë isha larguar nga vendi, që ktheu sepse bashkëshortja jote është shumë e smur. Kthehem nga detyra duke e lënë atë përgjysëm dhe më thanë që është truar në spital. Ndeva një buqet me lule dhe i thash, gjithmonë, i shënova në një letër në buqetën e luleve, gjithmonë bashkëshortja ime do të mbajë në krahët e mi derisa shpirti im të dalë nga trupi im. Dhe kur shkova në spital, e gjej që ajo kishte ndruar jetë. Dhe anash saj kishte lënë një letër, ku thoshte të falenderoj bashkëshorti im, që nuk u ndava nga kjo botë, edhe ti më ndihmove që djali ynë mos të kuptonte asgjë për divorcin, sepse unë muajin e fundit kam qenë shumë e smur. Kur i pyeta mjekët, ajo kishte qenë smur me kancer. Nuk më kishte treguar dhe unë se kisha hetuar, se kisha mendjen e dashura ime. Dhe lodët më rridhnin në rrëke, dhe aty e kuptova se çfarë kisha humbur. Vëllezër motrë nderuara, kur e lexova këtë histori, kam përshtypjen se gjithë secilit prej nesh ndodh në familjen e tij, asnjëri nga ne nuk është engjëll dhe na huton kjo botë. Dhe familja shqiptare dhe familja edhe muslimane ka momente të krizës. Ajo që do doja ndaje me ju është që ndoshta kjo histori e cila na tregon që ne nuk jemi të përjetshëm këtë botë. Kjo na tregon në të njëjtën kohë që nuk duhet ndahemi nga njerëzit e dashur, nga njerëzit e afërt. Kam parasysh tu nënën dhe babain, kur mos i mërzit ato. Kam parasysh bashkëshorten, kur mos e tradhto. Në të njëjtën kohë i kthehem bashkëshorteve dhe i them, silluni mirë me bashkëshortet, mos i tradhtoni ato. Le të krijojmë një familje të shëndosh dhe le të japim njerëzve kënaqësi se sot jemi dhe nesër mund të thëjmë tek i madhi Zot. Për këtë arsye, vëllezër motrat nderuara, keni parasysh që
që secili prej nesh e ka urdhër, e ka detyrë të madhe të ndërtojë veten e tij. A e dini nga vijnë divorcet e shumta sot? Apo momentet shkatëruese kur dëgjojnë që fëmia pasi arrin në një moshë saktuar i thot prindërve tyre që unë nuk kam nevojë më të lidhem me ju, s'kam asnjë lloj detyrimi për ju, kam jetën time, ju vazhdoni jetën e juaj, edhe unë kam jetën time. Çfarë mendon ti se ndjen prindin këto çaste i cili sakrifikoi pafund që ti të rritesh? A nuk janë këto gjëra që na ndajnë nga njëri tjetri? A nuk janë këto deficiencat e karakterit ton dhe mosndërtimit ton si njerëz? Prandaj vëlla dhe motër, begatoft i madhi Zot. Thuaj nënës dhe babait, nën dhe baba. Respektoje bashortin dhe bashortja duhet ta respektojë bashortin dhe të kalojë një jetë siç kërkon Zoti i gjithësisë në Kur'an, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Krijoi midis shiftit dashuri edhe mëshirë. Kjo është familja që kërkon i madhi Zot. Kjo është familja të cilën ne duhet ta kemi synim për ta ndërtuar atë. Po çfarë po ndodh me ne sot? Pse nuk e ndërtojmë dot ne? Sepse përpara kësaj duhet vinë ndërtimi individual. Ne gjithë duhet përpiqemi më të madhe të ndërtojmë veten tonë. Kur ne të ndërtojmë veten tonë dhe në të njëjtën kohë të ketë po këtë qëllim, ajo që do të jetë nesër bashortja jonë, jeta jonë do të jetë më e lehtë. Jeta jonë do jetë më e bukur. Dhe jeta jonë do të jetë më e çiltër. Dhe jeta jonë do të jetë më e kënaqshme. Pra parë në këtë dimension, kur e lexova, me thënë drejtën, e kam lexuar disa herë këtë histori dhe në të disa herën ajo gjithmonë më prek. Kuptohet edhe përfundimi i saj kur kuptohet nga historia që ajo është smur me kancer dhe deshi që fëmia mos të shikonte në mujin e saj të fundit se si u nda babai dhe nëna. Kjo është e vërtetë dhe duhen bërë gjitha përpjekjet që të largohet divorci. Mos ta kënaqim shejtanin e mallkuar duke shkuar direkt në divorc, po të bëhen gjitha gjërat. Të gjitha gjërat bëhen për të arritë ke një familje shëndosh, ke një familje e mirë. Sinqerisht vëllezër dhe motra të nderuara, don sakrificë, don që të jemi të përkushtuar, don që të ndërtojmë veten tonë dhe sekreti i ndërtimit të vetes tonë është vetëm një. Kush është ajo? Ti lem se neve shqiptarët tashmë po eskalisim karakterin tonë, nuk lem njëri pa përmendur të metat e çdo kujt dhe harrojmë të metat tona. Kurse realiteti real që është dhe islam dhe logjik dhe kuptimor dhe vizionar është që lej të tjerët dhe inshallah Zoti i madhërisëm ja përmisoft metat e tyre dhe përsosi edhe përsosit metat e tua që çdo ditë që kalon, çdo javë që kalon, çdo muaj që kalon, çdo vit që vjen ti të përsosesh më shumë. Se pak kemi ne vëllezër motra nderuar problemet tona, të metat tona, pasionet tona, veset tona, epshet e këqijat tona dhe kemi kohën të merremi me të tjerët. Për atë arsye, Allahu ju begatoft me të mira që të gjithëve.